veče, poštovane kolege. Sa nama su večeras predsjednice... Presidenti Srbiji zdolje menje kërkesku shtë zuhe se përkosovën të premten. Nakon njihovog... Në një intervjis për agjencine lojmeve Reuters, Aleksandar Vučić tha se autoritetet në Prishtin nuk bënd të organizojnë zgjedhje të reja në 4 komunat veriore, pa bërë konsensione për Serbët. E kjo si shta është heq më pak se autonomi për ta. Jasno da ćemo imati prevremen. Vučić nuk harrojt i thot mediumit të mirë njohur që Kosova ende se bërë asociacioni në komunave me shumit serbe, nuk i hoqe njësitet speciale të policis nga Zveçani, Leposaviqi e Zubin Potoku dhe po vazhdon të imbaj në pozita kryetare të zgjedhur me votat e 23 prillit të cilat bashkombasit e ti i bojkotuan. Ai deklaroi që serbët në veri janë gati të flasin, por se atyre duhet t'i ofrohet diçka, ndërsa edhe në këtë intervistë nuk e la pa akuzuar kryeministrin kosovar Albin Kurti se nuk do kompromis. E sa për shtimin e forcave të tij ushtarake në kufi me Kosovën që është i gjatë më shumë se 350 kilometra, i pari serbis theksoi se nuk do t'i mbajë trupat e tij në gatishmëri të lartë luftarake, pasi ky opsion sipas tij po i kushton shumë.